Ishte përndjekurit politik i kërkojnë qeveris të shtoj fondin e dëm shpërblimit për vitet e burgimit politik gjatë regjimit komunist, pasi 10 milion dolar nuk mjaftojnë për 10.000 dosje që presin të marin zgjidhje. Fjala këtu është kryesisht për dëm shpërblimin e trashëgimtarve të atyre të burgosërve politik që janë ekzekutuar në atë kohë, apo kanë vdekur në burgje, për të cilat garantohet shpërblim, por nuk mjafton fondi. Të vdekun, që janë të pushkatum, dhe ishte burgosën që janë të vdekun që përfitojnë familion. Përsaj për këtë të gjallëve, kanë marru të gjithë, dhani e kanë marrë gjithë, pra dhe më thonë për ata a ban shumë mirë. Atëherë, me dhënoj që të banët mirë dhe për këtë kategori që janë familion, pa që shteti të më dhënojnë se është detyrim borç për të kry, nuk ka shtrim jetore për të kërku lëmosh. Me fondin prej 10 milion dolar, jepet zgjidhje jo më shumë se 7500 dosjeve. Kërkesa jonë e shoqatave për një politik ka kënë që shtimi i buxhetit 10 milion dolar nuk mjaftojnë për mollon i kistë. Ne kemi kërku që të lehen rreth 30 milion dolar që të marrin dy kise si shkena marrë na të gjallë që a baj punë e mirë, ja për të cilin i kam falneru për punën e mirë që i kanë bërë me gjallë. Pa, unë kërkoj, pa, jenë atë nëshumë që si shë apënohë për të gjallë, të apënohët dhe për familjartë. 10 milion dolar nuk mi aftojnë se janë 10.000 dosje. Pra, me 10 milion dolar marrin 7.500 dosje. Atër 2.500 dosje mesin me hangën bugjetin e vitit që vjenë. Në qarkun e Shkodrës janë mbi 600 familje të ishte përndjekurve që presin të përfitojnë nga dëm shpërblimi i ishte burgosurve politik që nuk jetojnë më. Shkodrë ka 601 të pushkatum, pra dhe më thonë janë 600 familje që presin për e të pushkatumve. Dhe të burgosun janë 3.000 familje, plus të indërnumë që nuk janë fut në argjen. Dhe kja është një kërkes e jona. Me që 10 internum janë aprovu në parlament për të marrë dëm shpërblimin e pafajsisë të tyre, pra vitet 44 dhe 55, jo është aprovu, për tash kanë qitë i kleçk, pra është kja kleçk a qitë me kohë me vakt, që do në vendim gjyqit. Një kohë që vendim gjyqit nuk ka pas atër. Drangu tha se sa i përket dhënjes së dëm shpërblimit në proces, për dosjet e miratuara vitet e kaluara, deri nga fundi i janarit, nisë aktivizimi i fondeve të buxhetit të këtij viti, po kështu dhe shpërndarje e parave.